e ka vlerësuar mjaft pozitive procesin e përzgjedhjeve në forum e televizie socialiste për integrim të qarkut të Shkodrës. Sekretari përgjithshëm i kësaj force politike Luan Rama vlerësoi se deputeti Agron Çela me këmbgulljen e tij dhe inkurajimin e ndihmën nga afër të drejtuesve të strukturave të LSI në këtë qark kanë arritur të ridimensionojnë forcën, aktivitetin dhe besimin tek qytetarët ndaj kësaj force politike. Konstatoj me shumë kënaqësi që ka një rritje të ndjeshme jo vetëm të rolit veprimtarëve të LSI-s, por ajo çfarë është më e rëndësishme ka një rritje të ndjeshme të mbështetjes qytetare të publikut për lëvizjen socialiste për integrim. Dhe për këtë arsye ne ndjehemi më të detyruar, ndjehemi më të angazhuar për t'ju përgjigjur me shumë seriozitet dhe me përkushtim kësaj mbështetje popullore që vjen gjithnjë në rritje. Luan Rama ka ndjekur disa veprimtari të LSI në qarkun e Shkodrës gjatë kësaj fushate, për të cilat shprehet. Rritja vjen e para sepse vetë LSI-a ka në prioritetin e vetë qytetarin, ka në prioritetin e vetë solidaritetin me të gjithë njerëzit, jo vetëm që e mbështesin LSI-n, por me të gjithë qytetarët e tjerë, dhe nga ana tjetër fryma jonë, modeli ynë i funksionimit, dimensioni dhe vrulli rinor që ka LSI-a, janë imponuese në kuptimin pozitiv të termit, që dhe shumë të tjerë të vinë dhe t'i bashkojnë LSI-s. Unë e kam thënë dhe në takimin që bëra në Shkodër, që LSI-a është një forcë politike e hapur, natyrisht nuk jam mbyllim derën kërkuj që zdo, apo që nuk ka më forcë të ndjek ritmin ton, por e kemi derën të hapur për cilin do që vjen të bashkohet me ne dhe të ecë me ritmin ton për të ndërtuar një të nesër me më të mirë, larg sloganeve, larg patetizmit apo spekulimit mediatik. Fushata zgjellore në strukturat e LSI kulmon me 6 nëntor, ku si pas parimit një antar një vot, do të zgjidhet kryetari i ri i LSI dhe delegatët për në konventën kombëtare të kësaj partije.